lidhet zhvillime të forta politike po ndodhin në Podgoricë që eventualisht mund të rezultojnë me një proces të tillë. Atje dështoi shkarkimi nga detyra i zëvendës kryeministrit Dritan Abazovic, ku vendi i Malit Zi pritet që nesër të votojë mocionin e votbesimit ndaj kryeministrit. Glasalo e ukupno 77 posta. Me 20 vota për, 11 kundër dhe 46 abstenime, deputetët e kuvendit e Malit të Zi nuk miratuan shkarkimin e zëvendës kryeministrit Dritan Abazovic dhe propozimin që ai të zëvendësohet nga ministri aktuali financave dhe mirëqenjes sociale, Milloj Kospajić. Propozimi për shkarkimu iniciuan nga kryeministri Malit të Zi, Zdravko Krivokapić, pasi koalicioni e zezën në të bardhë, paraqiti mocion mosbesimin dhe i qeverisë aktuale. Pas seancës, zëvendës kryeministri Abazovic tha se në seancën e së premtes të kuvendit do të ketë më pak vota në mbështetje të qeverisë së Malit të Zi. Ai theksoi se është e rëndësishme të gjendet një zgjidhje qëndrueshme që Mali i Zi të ketë një qeveri evropiane sa më shpejt të jetë mundur dhe të fillojë zhbllokimi i rrugës evropiane. I me një hershëm ishte edhe prononcimi i kryeministrit Krivokapić, i cili tha se zhvillimet në skenën politike janë planifikuar prej kohësh dhe se po shkohet drejt fundit të atij plani. Të premten është parapar seancë e arsyeshme me propozimin e urës që me mbështetjen e deputetëve të opozitës pritet të votohet mocioni mosbesimit për qeverinë e Krivokapićit.